Dy muaj përpara mbylljes së vitit buxhetor, qeveria ka nisur të bëjë alokimin e fondeve të papërdorura drejt projekteve me esurim më të mirë, me qëllim mosdjegjen e tyre. Në mbledhjen e fundit të Këshillit të Ministrave u vendos që të shtohej me 27 milion lek fondi për Ministrinë e Punëve të Brendshme. Para këto që do të përdoren për blerje pajisjesh për policinë e shtetit. Gjithashtu, qeveria ka vendosur të shtojë me 61.5 milion lek fondin për emergjencat civile, për mbulimin e shpenzimeve për rehabilitimin e infrastrukturës së dëmtuar, dëmshpërblimin e familjeve banesat e të cilve janë dëmtuar nga fatkeqësi të ndryshme, si dhe një fond rezerv 88.5 milion lek për të përballuar emergjencat e pritshme dimërore. Qeveria pritet të bëjë alokime të tjera fondesh në mbledhjeve të ardhshme. Kjo pasi janë fonde të konsiderueshme veçanërisht në zërin e investimeve publike që nuk janë përdorur këtë vit dhe që rrezikojnë të digjen. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, deri në shtator, investimet publike ishin realizuar vetëm sa 52% e planit, duke bërë që një pjesë konsiderueshme të akumulohej në 3 muajt e fundit të vitit.